23 marsi shënon ditën e parë të muajit të madhërueshëm të Ramazanit për besimtarët musliman. Ky është muaj ku besimtarët shfaqin respekt ndaj Zotit. Agjërimi ndjer në pa të gjitha cilësitë e vëra të njerëzit dhe tregon sakrificën e tyre për të larguar veset e këqija. Imam Dritan Shau dhe Mirel Mazelli japin mesazhin e tyre për këtë muaj kaq të rëndësishëm. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Me emrin e Zotit të Gjithëmëshirës, me mëshirë plotit, falënderimet dhe madhërimet janë për Allahun, Zotin e botrave, paqet dhe bekimet e Zotit, qofshin mbi dërguarin e tij, profetin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe besimtare të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e të dërguarit Allahut deri në ditën e kiametit. Falënderimet janë për Allahun e madhëruar, i cili na mundësoi që të hyjmë në agjërimin e muajit Ramazanit. Për ne dhe për mbar botën muslimane, nesër startojmë në garën më të madhe të vitit, siç është agjërimi i muajit Ramazanit. Një muaj të cilin muslimanët anëmban botës e presin me padurim, dhe kjo është një mirësi e madhe të cilin të Allahu i madhëruar ja mundëson atyre të cilët do agjërojnë këtë muaj të begat të Ramazanit. Agjërimi i Ramazanit, thot Zoti i Madh në Kur'anin famullart: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju besimtar, o ju të zgjedhurit e mi, ju është bërë obligim agjërimi i muajit Ramazanit, ashtu sikurse ju ishte bërë obligim edhe popujve të cilët kanë qenë përpara jush me qëllim që ju të bëheni të devotshëm. Elo Zotin e Madh që të bëhemi prej të devotshmëve. Vëllezër e miq, besimtar, në vigjilje të këtij muaji madhështor dhe të begat të Ramazanit, ju uroj të gjithve një muaj sa më të begatshëm, një muaj sa më me plot devotshmëri që ta kalojmë, dhe lutem Allahun Xhelle Xhelalu që të na i pranoj agjërimin dhe të gjitha sakrifica dhe veprat e mira që do të bëjmë në këtë muaj. Mos u mendoni dyer, provojini dhe agjëroni, dhe Zoti ju begatov të gjithve me mirësitë e tij, dhe paçi kur do erë mirësitë e Zotit në shtëpitë tuaja. Allah ju shpëlbej.